Zhvendosen antarët e grupit të ri themelimit Partisë Demokratike në një tjetër pozicion të Selis Blu, me shpresën se do të gjejnë të hapur një derë tjetër. Dera kryesore ishte e mbyllur, siç e pat përmes pamjeve tona të drejtë për drejta, madje zoti Noka ishte duke kërkuar shpjegime edhe nga gazetarët nëse këta të fundit kishin arritur të hynin brenda Selis Blu apo jo. Në fakt, Ola, grupi deputetve të Komisionit të Rithemelimit, po drejtohet drejt derës tjetër, pra që përdoret për të hyrë në selin e Partisë Demokratike, dhe tashmë ata po i afrohen. Edhe këtu dera, me sa duket është mbyllur. Me firmën time dhe Sali Berishës ka qenë. Zë Noka, keni ardhur për të provuar dyert? Kam ardhur për të hyrë në selin e Partisë Demokratike, ku jam deputet unë dhe zonja dhe zotrinjt, prej kaq vitesh. Dhe jam antar e kësaj partije që në themelim. Urdhëro? Po zhvendose në një tjetër kënd të Selis Blu sërish për të parë nëse dera është e hapur, edhe këtu është mbyllur, siç e shikoni. Në fakt, Ola, këtu jemi në pjesën, pra në derën e forumit rinor të Partisë Demokratike, cili gjithashtu zoti Noka e provoi. Të gjitha dyert e Partisë Demokratike me sa duket janë të mbyllura. Pak më mbrapa. Hadi Luan, hadi këtej. Dilni dikush te, oj Luan.